Kjo do të jetë e treta e vërteta. Revoltohet keq Rudina Ajdari me Lulzim Bashën. Deputetja rebele e PD-s, Rudina Ajdari, nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale ka shkruar se Lulzim Basha do të detyrohet të jap dorëheqjen në momentin që do të tentoj firmosjen së paktit kombëtar me kryeministrin Rama. Ajdari deklaroi se demokratët nuk do ta lejojnë kryeministrin Edi Rama të bëhet i plotfuqishëm gjithmonë. Postimi i Rudina Ajdarit. Duhet një shkollë politike për kryetarët e partive kryesore mbi ndryshimin e sistemit në mënyrë që të bien me këmbë në tokë. Marrëveshja nuk e shpëton dot këtë herë opozitën jo parlamentare. Deri tani kryetari i Partisë Demokratike duhet të kishte dhënë dorëheqjen dy herë dhe me këtë marrëveshje tjetër që kërkon të bëjë me Ramën me anë të platformës kombëtare, pa realizuar asnjë objektiv deri tani, do të jetë e treta e vërteta. Sepse demokratët nuk kanë ndërmend ta bëjnë Edi Ramën të pavdekshëm.